Akutim Demi, Noc Gjoni, Koleta Shiku, Gjabir Aluni, Mark Pishkashi, Bardhulli Roj, Enver Osmani e shumë të tjerë. Për rezultatin si që ndojët edhe nga ekrani, e boksieri rus, me plot të drejt. Pra, të ndërruar të rëshqyus, sa pa shpallur edhe fituesi e ndeshës dhëtë, i cili është Valentin Kebakov i Rusis, i cili ka fituar me lehtësi ndaj përfit ka vendet të rike, pikisht nga Ahmet, nga një familje, pikisht nga shteti i Skocis. Në katim blu, është... Tërkohë që vjen rralla ndeshës të etë, Shefo, ditën e dytë, kur në ringë dalojnë boksirin, co në krenar Zeneli, kur për bal ka një boksir rus. Kujtuar që ekipi rus dominon në Europë, pikisht Muhamed Sheko. Rigjet potore në dorezat amator, ja ku arritur Shqipëria, që ka po e tregon në këtë veprëm të rejtë në rrëtë. Ashtë interesant faktit në duhet të leshikus, sepse fituesi para kësaj ndeshje pikisht rusi Kebakov, ka realizuar ndeshjen e 6 ekipi kombëtar i Rusis dhe 6 ndeshje, 6 fitore. Kjo të regon se akoma ruhet dhe trashëgohet shkolla e madhe e boksit sovjetik. Rus. Është shumë e drejt. Boksi rus ka një zhvillim të madh në arenën ndërkombëtare, në përkampionatet europiane, kampionatet botërore, në olimpiadat. Dhe këtu ne po e shohim edhe vetë nga afër se si boksierët rusë luajnë kaq bukur në ring, bëjnë goditje të pastra, goditje të fuqishme dhe me një nivel të lartë teknik. Kjo është shkolla e cila edhe boksierët tanë, por edhe boksierët miqë që kanë ardhur në vendin tonë, në këtë turne, mësojnë nga njëri tjetri për të lartësuar nivellet e tyre teknike dhe taktike. Kjo është pozitive për sportin e boksit, dhe në veçanti edhe për boksdarësit shkodran të cilët shohin nga afër nivellet dhe shkollat të ndryshme boksimi të Europës edhe më gjerë. Dhe a boksiri ju në tashti Zeneli Ibrahimi, këshëriri i parë i Zenelit që fitoj një ndeshje më parë, po lufton mirë ndaj kundështari të ti, rus, Muhamed Shekov. Shekov. Sërishmi të kënja i ta pytje, pra, ish vendet e bashkimit së tik. Pa thyshëm dhe tani në ringën e Shkodis, pra. 6 ndeshjet, 6 fitore. Përfshirë dhe 5 ndeshjet e fitore dhe dhe një, pra, këti takimi bëndjok. Mendurit që Rusia mund të tyrë, që në këtë neshe kërë për balë ka një boksier shqiptar. Dhe tjetë unë e pare rësis. Dhe tjetë unë e realist. Dhe tjetë unë e komtar boksi. Dhe tjetë unë e realist, se boksierët tanë, deri për një ka nësur shumë mirë. Neve kemi 9 boksierët të cilët boksojnë për në finale. Në të 9 boksierët, neve me siguri që një numër të qoftë edhe gjysma e tyre, do të dalën në finale dhe do të fitojnë. Kështu që mund të jemi të parafërt në klasifikim, edhe në klasifikim përfëndimtar, edhe me ekipin rus, i cili dorëse ka më pak boksier dhe pjesmarje nga ekipin, por i ka më cilësor, i ka më të cilët janë dheri tani që konkurojnë, kanë nivel të lartë dhe pretendime për të arritur dheri në finale. Pra, nga kjo neshe, me ndoni rusin e thyrë, kur për balka... është spet herë, është herët akoma. Ashtë mbëdur vetëm në raundi parë. është herët akoma. Gjithë se kërkus ka të rëgur vlera boksirin. është herët, të dy boksirin. Zeneli. Të dy boksirin. Veçanërisht boksirin jonë, është të rëguar më këmgullës, me lëvizjet të mira, por shofë që ka një farë lodhje që është në raundin e parë. Ndërsa boksiri rus, shikojnë edhe në ring, është pak si më i freskët, e dëgjon mirë me vëmëndje udhëzimet e trajnerit të ti,
ndërsa boksiri jon akoma po mbushet me frym, s'ka stabilizuar akoma frymëmarrjen. Të shojmë tashti vazhdimin e mëtejshëm të kësaj ndeshjeje, ku përsëri edhe boksiri jon duhet se mbas udhëzimeve që merr nga trajnerët, të dy trajnerët, Zef Gjoni edhe Jozef Sermi, trajner me përvojë tashmë, duhet të japin orientime dhe kanë dhënë orientime për ta filluar raundin e dytë ndryshe. Gjithsesi të bëhet zëtor, të presim, ka përfunduar vetëm raundi i parë, në pas gapoi zoti Ibrahimi boksirin shqiptari Kenan Xhalili. Duhet të jetë djali i trajnerit të ekipit Flamurdarit. Ky Gëzim Zeneli. Krenari është nipi i Gëzim Zenelit. Djali ishte tre trajnerë të kombëtare shqiptare. Po. Po. Dhe ja, ndes lufta sportive me 22 boksierëve. Nipi i trajnerit të Florës. Nipi i trajnerit. Njëri prej tre trajnerëve të ekipit tonë kombëtar. Trajneri kombëtar. Tashmë të njohur në boksin shqiptar gjatë boksit të rilindur. Kështu që ndeshja ka marrë zjarr tani, të dy boksierët janë hedhur në sulm, bën me goditje kundër goditje dhe boksieri rus duket më i lëvizshëm akoma, më i lëvizshëm, më i qet në kuptimin e njohjes taktikës së kundërshtarit dhe nuk e lejon, por ja, bën goditjet më përpara se sa matet boksieri jon. Boksieri jon matet, ai bën goditjet. Tashti Do të presim. Shpresoj për një fitore sërish me të boksierëve tan. Dëshira është e madhe. Një çezi. Dëshira është e madhe, tashti presim sa do na japin vet boksierët në ring. Shpresoj që Zenili të ketë fatin e boksierit tjetër shokut të tij Zajmi për të kaluar në dy numrin e boksierëve shqiptar për të kualifikuar me tej për ditën finale ditën e nesërme. Të ketë atë grind që pati edhe djali i Xhaxhait, të tij i cili boksoj bukur mbrëm dhe në dha një ndeshje të bukur, po edhe një fitore të bukur. Shpresojmë të nderuar të rishikues për një fitore tjetër të boksierëve tan. Pra boksieri në ashtërsisht më të kuqe, Zeneli, boksier vlonjat. Ku për ball ka një boksier goxhat përgatitur nga Rusia e Madhe. Ku deri tani ruset në 6 ndeshje përfshirë dhe ditën e parë të këtij aktiviteti kanë koleksionuar 6 fitore. Mbase ruset këtu mund thyen apo do ta thajdojnë akoma me tej diferencën në pik. Ndaj boksierëve shqiptar ka një lloj mbështetje në favor të boksierit ton, por boksieri rus është mjaft i përgatitur. Boksieri tërësisht tashmë ka rrahur boksierit ton Zeneli për të treguar diçka nga vlerat e tij. Raundi i dytë të ndërruar të rishikues është bjeft për caksuës në këtë sport borëror si që është boksi. Raundi i dytë thuj se mbyllë gjithë shka për qenë fitues. Raundi i parë zakonisht është një raund të studios, pra studion në kundërshtar një ditë, kurse raundi i dytë ka të tjera motive, të tjetër grind, tjetër luft, tjetër rivalitet. Shikojmë shqiptarin, boksin tonë, nga Vlora. Në rëndë gjithë shtari nuk kemi parë akoma ndo një goditje dhe boksirë ton. Goditja kësa e rao ka qenë me Savaken e Rusit, e cili me këtë goditje ka mbyllur edhe raundin e dytë të ndërruar të leshikus. Një ndeshje të se e kulibruar boksirin me te përmpërët, është me lëvishëm, me shkat boksirin nga Rusia. Shekov. Thank you.
raundi i tretë ndërmjetëri shkues ka entuziazëm, shikon ka marrëzjarr boksieri vlonjat i Shqipërisë, përfituar nga një boksieri vërtet fuqishëm. Nëse fyt boksieri është ashtu humbja e parë rusis në këtë turnet ndërkombëtar boksi. Ku zgjat shokëtia ka ndalë fitues deri tani. Tash me Zeneli kërkon të marr forcë nga Gjagjaj i tij, pra, i cili është fare pranë litarëve. Gëzim Zeneli, trajneri flamurtar dhe ekipit tonë përfaqësues, ka goditur me sallakën edhe një rusi. Me gjithë mbështetjen dhe entuziazmin e vakte boksierit të shpërdazë shumë Shkodran, mundohet të marrë zemër boksirin, tërësisht me të kuqe, pra, përfituar ndaj rusit të përgatitur. Ka goditur mjaft mirë boksirin në këtë rast. Fal edhe publikut të shumë Shkodran. Shikojmë ndonjëherë. Jemi në raundin e 8 dhe të fundit të ndërgjuar të lishuës. Zeneli Shqipri e Muhamet Shekov i Rusisë në kendin blu. Pa goditur më së fundi edhe Zeneli, goditje sakt në objektiv. Ka marrë forca të reja të ndërruar të lishkuës boksirin në këtë round të fundit, në roundin e tretë dhe të fundit. Shikojmë, është lodhur pak sa boksirës, boksirë të tësisht me blu. Gjithsesi, vazhden të jetë boksirë fuqishëm. Ka rritur nivelin e ti profesional boksieri shqiptar Zeneli. Shikojmë, për pak sa nuk ka rëshitur në kendin magjik të Shkodrës boksirin. Është ngritur me shpejt për të përfituar sa të pak sekonda për të rëmbyrë pse jo dhe ndonjë pikë ndaj rusit të përgatitur. Shekov ndeshje mjaft luftarake, një ndeshje me rivalitet të madh. Kjo ndeshja e 8 për sot, drejt për drejt nga palati sportit Sazim Dërvishi të ndryruar të lishkus, emocionet e cilit pëndisni nga kani malë të një channel. Bërthejnë në të dy boksirët për në litarëve, janë lullur paksa në fundin e ndeshjes. Ndjet me lullur boksirën nga Rusia, por edhe Zeneli ka shenja lullurje, po jë në ritmiken e rusit. Shikojmë. Ka rengongu, ka përfundur është dëzjan. Ka përfundur është dëzjan të ndërruar të lishkuës nga rindu i Shkodrës. Ndeshja tretë, boksirin shqiptar Zeneli, Krenar Zeneli i ekipit të flamurdarit, i cili drejtohet nga Gjagjaj i tij Gëzim Zeneli, ka boksuar mjaft mirë raundin e tretë, por dhe boksieri rus ka qenë mjaft i përgatitur, sidomos në raundit e para pikërisht Shekov, tërësisht me blu. Ndërkohë që Ibrahimi përpara verdiktit të gjyqtarisë. Ishte një ndeshje e bukur, një ndeshje luftarake, një ndeshje ku shpërthyen forcat e dy boksierëve dhe kam mendimin se boksieri rusu paraqit diçka më mirë nga boksieri ynë. Mendimi im është që ndeshjen do ta fitoj boksieri rus. Të shpresojmë ndonjë surprizë të rastit, të cilat nuk mungojnë edhe në këtë sport si boksi. Situata heshtje, si zakonisht. Kolegojnë Ibrahimi thot që fitoria do t'i përkas boksirit rus. Nëse fiton boksirit rus, arrin në 7 deshje, 7 fitore, me gjithat të presim.
të mos nxitohemi për fituesin. Gjyqtari i Ringut është gati për ngritur dorën lart. Njëri prej dy boksierëve të cilët kanë zhvilluar duhet të kenë një ndeshje të madhe, një ndeshje plot rivalitet. Shikojmë mbase edhe surprizat e këtij sporti. Vëron paksa gjyqtaria. Gjithsesi, nëse referohemi tre raunde, boksieri rus ka qenë vërtet i përgatitur nga ana fizike, tekniko dhe taktiko, ka dëgjuar dhe ka zbatuar mjaft mirë këshillat e trajnerit të tij. Gjithsesi, presim vetëm pak sekonda për të marrë vesh fituesin e ndeshjes së tretë. Ndeshja e parë është fituar nga boksieri shqiptar Zajmi. Ndeshja e dytë, i cili ka fituar ndaj një boksieri bullgar, ndeshja e dytë është fituar nga një boksier rus. Kebakov, i cili ka fituar ndaj një boksier nga vendet nordike, pikërisht nga Skocia. Ndeshja e tretë, akoma nuk kemi marrë vesh verdiktin e gjyqtarisë, i cili do të jetë fituesi. Ka fituar Rusi. Rusi, i cili ka zhvilluar vërtet një ndeshje të madhe, sidomos në dy raundet e para. Vetëm në